Për një gjyqësor të pavarur dhe profesional, bashkëpunohen dhe ti ka qënë tema një forumi që u zhvillua me student dhe qytetarë të Shkodrës. Entela Hoxhaj sqaroi se qëllimi i këtij forumi ishte forcimi i rolit të qytetarëve në këtë proces. Përfshirja e qytetarëve do të jetë në një fazë të mëvonshme, kur do të plotësohen disa formular të posaçëm, të cilët sipas parashikimeve të ligjeve respektive parashikojnë që në procedurat, në plotësimin e formularëve, jo vetëm të tregojnë dëshmitë e tyre, por në një fazë apo në një moment të caktuar, për shkak të rëndësisë të dëshmisë, mund bëhen edhe bashkëpunëtorë të drejtësisë dhe të fitojnë statusin e veçantë dhe mbrojtjen specifike. Koncepti i bashkëpunëtorëve të drejtësisë është i njëjti koncept i bashkëpunëtorëve të drejtësisë si për çdo çështje tjetër penale, siç e parashikon legjislacioni. Statusi i bashkëpunëtorit të drejtësisë është një status i veçantë që parashikon një mbrojtje specifike. Nga ana tjetër, Rina Gjepa, ekspert e procesit të vetingut, tha se e gjyqtarët do të kalojnë në tre faza kontrolli. Procesi vetingut, ose ndryshe njohur si rivlerësimi kalimtar i gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, është një proces përmes të cilit do të kalojnë gjithë gjyqtarët, prokurorët, ndihmësat ligjor dhe këshilltarët e gjykatës kushtetuese, por edhe është një proces i cili do të rivlerësoj dhe do të gjykoj tre kritere. Kriteri i pasurisë, pra gjyqtarët dhe prokurorët, por dhe personat e lidhur me ta duhet të japin deklaratat e tyre të pasurisë dhe vërtetësin mbi këto deklarata. Është kriteri profesional, pra do të vlerësohen aftësitë profesionale dhe vendimarrja e gjyqtarëve dhe prokurorëve, natyrisht në bashkëpunim me shkollën e magjistraturës, si dhe pastërtia e figurës së gjyqtarëve dhe prokurorëve dhe potencialisht lidhja ose jo e tyre me botën e krimit organizuar dhe me organizatat kriminale. Nëse gjyqtarët dhe prokurorët nuk kalojnë një nga këto faza, do të jenë të detyruar të kryejnë një vit magjistratur. Nëse nuk kalojnë në dy faza, atyre pezullon dhe në fund nuk kanë të drejtë ushtrojnë me detyrën që kanë.